Antiana? Kjo s'kisha në komente se ti mashtruse nga koga të këmbë, nga ty prezë. Atëherë unë jam e bindë 100% se nëse Shqipja kishte ditë diçka për Blerandën deri tash e kishte thonë, sepse Shqipja sulmon në mënyra të ndryshme dhe kthyr me freks aty ku djeg mas shumë te dhe nëse veç kishte ditë diçka për Blerandën, unë e di që kishte thonë, ma ka thonë edhe mu çto, di diçka, shka jo s'më mi thon. As nuk e kanë gjuvë Blerandën ato, hodet ku vet. Jo më bindë që as nuk e ka ditë kush, as nuk e din alo kush veç këtu në lojën. Gjë nuk ka asnjë lloj informacioni, po këto i përdor kjo për sanet veta. Teksa u kon gjendje me më thon mu ta përdori historinë nënës së babës, para mundosh ka i shkon gjendje me bo, nëse veç kish ditë diçka për Blerandën. Ajo është mundem të replikoj pa këtu. E kryne e kputnes, nuk din kur gjëjt veç i përdor për lojnat e veta, edhe për që ka përqim për Blerandën ato adim krejt, se vret, edhe kur të fol me Blerandën, do më thonë i vret edhe ftyra që as... Ndryshoj. Po, të ndryshon ftyra komplet. Të ndryshon ftyra komplet. Po, shqipe, e, po, sa ta kryson Tjana? Nuk është të fol kërkosh me ty, alarm, op. Po, po, ti se më rrasa. Më tos edhe ti konvenon me lujt me Shqipë, normal. Kjo është shumë sa në mëllë pjesë e lëvesti. Po, fillim e pjesë e lëvesti, në konë Shqipë e ka konë si strategi.